Ish banorja e Big Brother VIP, Gjola Dosti së fundmi ka humbur një persona shumë të dashur të saj. Gjyshja e nutricionistës është ndarë nga jeta. Lajmin e ka bërë me dije vetë Gjola me anë të një postimi në Instagram. Lamtumir Fisnikja, gjyshja ime e shtrenjtë, është postimi që ka lënë Gjola, shoqëruar me një foto ku shihet duke e mbajtur dorën e gjyshes së saj tashmë të ndjerë. Gjola ka treguar se gjyshja e saj e ka dhënë frymën e fundit në duart e saj. E shtrenjta ime. Dhe shpirt në duart e mia do më mungosh shumë e mira, nën Sofia. Shpirti të bëf dritë se ike në muajin e shenjtë të Ramazanit. O shpirt pranver, shkruan më të Gjola. Thank you.